Në moshën 62 vjeçare, Elida Karafili, gjatë një vizite rutin, shtyr nga vajzat e saj, kuptoi se ishte prekur nga kanceri i gjirit. Ishte diçka e pabesueshme për të moment i parë që mjekët i komunikuan se shëndeti saj nuk ishte i mirë, por me optimizëm dhe duke mundur frikën, vetëm pas 10 ditësh ajo hyri në operacion. Gjërat u bën shpejt dhe për 10 ditë un kam qenë sallë. Me këmbgulin time e hoqa të gjithë gjoksin, që mos tia të rrem për një zhvillim të dytë në po atë gjoks, nuk thash që u bë hataja. E ka pas situatën, ndodhi, tani, le të përpiqemi, mjekësia ka në dorë, Zoti ka në dorë, unë do bëj punën time. Kush ishte puna ime? Të mos bia në pensimizëm, të isha aktive si gjithmonë, nuk kam menduar kur që vdekja është aty, për këtë. Vdekja aty është, po kur të vija jo, jo kur të masjeli kanceri. Sot pas 5 vitesh kujdesi maksimal për veten, Elida është në gjendje shumë të mirë shëndetësore, e madje përpiqet sa të mundet që të përcjell mesazhe të gratë dhe vajzat që të bëjnë debistime të her pas hershme. Unë jam këtu pas një lufte të madhe, e mbështetur nga familia ime dhe nga kjo shoqat. Ne të nderuara jemi zinxhiri i jetës, që të mos kputet ky zinxhir, ata që kanë në dorë të bëjnë më shumë për ne, le të bëjnë. Pjesë e marshimit të përvitshëm Fjongoja Roz më kujton që e kthen në qendër të vëmendjes betejën kundër kancerit të gjirit, ishin edhe figura politike e pjesëtar të selive diplomatike në vend që sollën për publikun histori personale me këtë sëmundje. Është një aktivitet që na prek të gjithëve, na mallëngjen të gjithëve. Për faktin sepse njerëz tanë të dashur mund të jenë prekur prej kësaj sëmundje, sikurse është rasti në Nësime, e cila është mbijetuar prej kancerit të gjirit në 20 vitet e fundit. Mbështetja e kancerit është diçka që mund ta bëjmë së bashku. Vetë kuptimi i fjalës qytet do thotë një bashkësi me njerëz. E nëse kuptojmë që aseti numër 1 i qytetit janë njerëzit, atëherë unë besoj që secili prej nesh ka më shumë për dhënë, më shumë për kontribuar në këtë kaos. Tetori Roz është dhe duhet të mbetet një muaj për të ndërgjegjësuar, por edhe për të kujtuar sfidat, vështirësitë dhe nevojat që gratë e prekur nga kjo sëmundje përballen. Në Shqipëri gjatë vitit 2022 sipas Institutit të Shëndetit Publik janë identifikuar 710 gra me kancer gjiri.